Vetëm pak ditë më parë u publikua traileri i parë i filmit Sirena e Vogël me Arielin tashmë të luajtur nga aktoria amerikane Halle Bailey. Është një version i filmit klasik të animuar, i bazuar në historinë e Hans Christian Andersen. Shumë djegës komentuan pozitivisht në videon e postuar nga kasti i filmit, ku në hashtag ishte emri aktores amerikane. Ku thuaj se aktori afrikano-amerikane dhe këngëtari Arien Bey do të luaj Sirenën e Vogël, ndonëse prej disa kohë është dihet se aktori është përzgjedhur për të luajtur rolin kryesor në film, duket se imazhet e para kanë shkaktuar reagime dhe zhgënjim, ku përdoruesit e rjetit kritikojnë kastin e një aktori me ngjyrë. Shumë përdorues në Twitter vunët duke se Bailey nuk i përshtatet imazhit të Sirenës së Vogël, e cila është një vajzë me lëkurë të bardhë, flokë të kuqe dhe sy blu. Ndër të tjera u komentua se aktoria me ngjyrë në këtë rol njollos kujtimet e fëmijërisë së publikut, pasi deformon personazhin e dashur e cila fillimisht mori hashtagje të ndryshme si Not My Ariel, e cila filloi të bënte xhiro në internet duke shkaktuar një val reagimesh dhe duke akuzuar Disney për racizëm.